Vrau burin dhe vjerën për dashnorin, dalin përgjimet e telefonave që fundosën usen. Në janar të këtij viti mbar opinioni publiku trondit nga ngjarja në Vlorë ku Salkie 73 vjeç dhe Olti Oxhallari 43 vjeç nën e biru vranë dhe u dogjën nga nusja Hysnie Oxhallari në banesën e tyre. Përgjimet e kryera nga policia zbardhën krimin në 22 janar të vitit 2018 ku kishin zbuluar disa biseda telefonike të Hysnies pasi kishte vrarë bashortin dhe vjerën. Hysnia, ku ti leun këto më i qyqa? G. Çfarë janë ato? Hysnie, jam e këto kapaçkat e numrave. G. Po mirë më i hidhi. Këshillën për të hedhur nga e motra e merr me shqetësim pasi ka frikë se ata referuar e tuzve i gjejnë. Hysnia, hu, ti shikojnë ato, kush i ka pasur këto numra? Pastaj i mora me vrap, thash, o zot, do t'i gjejnë aty, hajde të bësh punë. G. Po mirë më i unë i kam pasur. Hysnia, unë i kam pasur, po ti ç'ne kaq numra këtu, hiq një e vër një, hajde merru me ata. Hidhi me ilaçet, me çfarë janë këtu? Po moj Oli i kam mbledhur që atëherë hidhi të tëra, mos i gjej njerëj të tëra kapaçkat. Kjo bisedë e kryer me shqetësimin se ku do fshehë Hysnia numrat e telefonit dhe motrës së saj është transkriptuar brenda 24 orëve dhe 2 ditë pas krimit Hysnia Oxhallari është prangosur dhe sot ndodhet në qeli. Dyshimet e hetuesve janë shtuar teksa motra e Hysnies është shprehur. Unë mirë që i hoqa se mos i gjenin këtu e bëjnë punë me gomerët. Hysnia e pyet, po ku ti hedh thuaj? G, lëri në banjë një herë. Hysnia, të vi në banjë direkt atje i ke, atë të bëjun, të mere me ata pasaj. Ej po, kësaj si tja bëjun. Këto leja Hamzaj, thuaj ti flaki kur ti kësha ndi nga letrat.